Gruaja, ajo që shpesh hesht por thot gjithçka me sytë e saj, ajo që mban dhimbje brenda por përsëriqen forcën ndaj të tjerët. Gruaja nuk është vetëm një rol, ajo shufishi çdo gjëje. Është nën, vajzë, motër, bashkëshorte, mësuese, mike, por mbi të gjitha është njeri që meriton respekt. Respekt për sakrificën e saj të përditshme, kur punon pa u lodhur, kur kujdeset për të tjerët, kur vë gjithmonë dashurinë përpara vetes. Respekt për guximin e saj që përballon padrejtësi dhe sërish ecën me kokën lart. Për forcën e saj që shpesh fshihet pas një pusqeshje. Gruaja është ajo që ndriçon errësirën e një shtëpie, që jep jetë një bote të re, që mëson dashurinë dhe mirësinë, por mbi të gjitha ajo meriton të vlerësohet, jo vetëm një ditë në vit, por çdo ditë, sepse pa respekt dashuria humbet kuptimin, pa respekt nuk ka barazi, nuk ka paqe. Ta respektojmë gruan jo sepse është e dobët, por sepse është e fortë, sepse ajo e di çfarë do të thotë të japësh gjithçka, pa kërkuar asgjë në këmbim. Gruaja është themeli i jetës, zëri i shpirtit, fryma që i botës kuptim. Respekto gruan dhe ke respektuar jetën vetë. Mos u përkul tek asnjë njeri, mbroje veten si grua. Gruaja nuk kërkon të adhurohet, por të kuptohet. Nuk kërkon fjalë të mëdha, por respekt të vërtetë.